U duk si një aksident, ngjarja e ndodhur ditën e shtunë në fshatin Romanat në Durrës, por hetimet zbuluan se autori që e shkaktoi atë kishte marr hakun e babait të tij që ju vra 14 vite më parë, 41 vjeçari Myslymi Strefi, duke lëvizur me mjetin e tij tip Fiat. Në gjendje të dehur aksidentoi për vdekje 57 vjeçarin Shaqir Estrefin. Hetimet zbuluan se 14 vite më parë, po në fshatin Romanat të Durrësit, Qamil Estrefi, babai viktimës të së shtunës, Shaqir Estrefi, ka vrar babain e autorit, Zydi Istrefin. Në atë kohë, Qamil Estrefi u arrestua dhe u dënua, ndërsa pak vite më parë ka ndëruar jetë, sipas burimeve. Sherri ndodhur mes dy familjeve në vitin 2006 ishte për shkak të pronësisë. 41 vjeçari Myslim Istrefi pritet të dalë para gjykatës së Durrësit, ndërsa hetimet për të do të vijojnë në dy vepra penale: vrasje me paramendim për shkak të hakmarrjes dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Gjatë dëshmisë së dhënë në polici, ai ka mohuar akuzën e vrasjes, duke pohuar se konfliktin e hasmërisë për shkak të pronësisë me familjen Estrefi e kishin mbyllur.